Me këtë fotografi e kujton më së miri babain e tij. Ku zbashku me gjithë ushtarët e bënën të mundshëm më majtë ekspozita për përvjetorin e parë të Jashavë. E në këtë mënyrë, Imbar Kadriu, djali i heroit të Kosovës Kadri Kadriut, tregon për historinë e babait. Për një lumturie që patëm për ekspozitës që cilën e pat babajem në prekaz, në këtë ditë, të tëtë mas 5 dite të jashareve dhe u marrë dhe kjo, u masakrua nga dora e zesë. Sërbe nuk i pengoj, e kaluri ati, po e armja, e ndritur e shqiptare që dobi, ku aj nuk pranoj kur tjetë kraj tërë, po gjithë mund kondërshtari tërë. A i me slotëve kujton momentet e fundit që pati me të? Filova me qajtë. Në atë moment, atë u lotëmi, a i me një përshafim ti, u mundu të mi ngushloj, po mendoja që do vinë të prapë, të më përshafuan të po, kjo është dhe takimi, i unë i prantë. Me të njëjtën krenari si djali, u shpre edhe vëllai i heroit, Ali Kadriu. Por Kadriu më bëjnë vend që vëllai këm pas, ka punuar në kulturë, një vjetëori në Romë, Stadem Jasharit, ka qenë me ekspozitë në prekasë. Me 11 mars, sërbet e kanë ekzekutue, aja adhuran të Van Gogën, ja heqen edhe veshën, edhe dënë të bashkimin me Shqipëri edhe prejtjen në dy pjesë. Kështu që ju pengon të kultura sërbe. Një tingull që e hon pritje që mbres në kohë. E pikërisht këtë të shtun, në 24 vjetorin e vdekjes së tij, u mbajt edhe një dokumentar në objektin e projektuar aso kohe nga vet artisti Kadri Kadriu. Pendat e ngjyrat e tij qëndrojnë akoma në tashmë shtëpinë kulturore Kadri Kadriu në Mitrovicën e Veriut. Kem pas për mendoj incizimit të veprës të Kadri Kadriut, po poezit janë edhe pikturat në galerinë përherëshme, kula është edhe janë njerës gjallë për mendoj të cilët vërtet kanë dhenë emocione dhe kanë treguar për gjithë kohë bëmat që kanë qenë me heroin Kadri Kadriut. Për kujtimin për figurat të tila nga koha e luftës, e cilëson të rëndësishëm edhe producenti dokumentarit Betim Osmani. Me këtë personalitet, shteti, mos them, nuk ka bo kërgju, ka bo diçka, po sa është dosht, ka bo shumë pak. Besoj që ka shumë dokumente që tash në të ardhmen do të merremi me to. Kadri Kadriu gjatë kthimit për në shtëpinë e tij te kullat e famshme me plis në lagjën Kroi i Vitakut, pas qëndrimit të afërmit, ishte kapur tinezisht nga forcat paramilitare e makineria serbe dhe ishte vrarë mizorisht, ndërsa trupi i tij ishte gjetur në Stan Trg.